Emhoff. Franca ka dalë kundër Shteteve të Bashkuara lidhur me urdhër arrestin e lëshuar nga gjykata penale ndërkombëtare ndaj kryeministrit të Izraelit Benjamin Netanyahu. Parisi ka shprehur mbështetjen për vendimin e gjykatës së Hagës, që u dënua nga kryeministri Netanyahu, por edhe nga aleati i tij amerikan Joe Biden. Lidhur me Izraelin i takon dhomës së procedurës paraprake të gjykatës që të vendosë nëse do të lëshoj këto urdhër arreste, pas shqyrtimit të provave të paraqitura nga prokurori për të mbështetur akuzat e tij. Franca mbështet gjykatën ndërkombëtare penale, pavarësinë e saj dhe luftën kundër mos ndëshkueshmërisë në të gjitha situatat. Parisi tha gjithashtu se ka paralajmëruar për shumë muaj mbi nevojën për respektim të rrept të ligjeve ndërkombëtare humanitare dhe në veçanti për bilancin e papranueshëm të viktimave civil në rripin e Gazës. Ky qëndrim i Francës shënon një ndarje të madhe me pozicionin e aleatëve perëndimor, kryesisht Shteteve të Bashkuara. Vendimi i gjykatës penale ndërkombëtare ka marrë mbështetje edhe nga Belgjika. Ministri i Jashtëm belg shkroi në rrjetin social X se krimet e kryera në Gaza duhet të ndiqen penalisht në nivelet më të larta, pavarësisht se kush është përgjegjës. I kundërt ka qenë reagimi i Gjermanisë, e cila i ka dalë në mbrojtje e Izraelit dhe luftës së vendit kundër Hamasit. Kryeministri i Izraelit reagoi me zemërim pas vendimit, duke thënë se refuzonte me neveri faktin që Izraeli demokratik krahasohej me vrasit në mas. Në krah i doli kreu i shtëpisë së bardhë Biden, i cili e quajti skandaloz urdhër arrestin e lëshuar për kryeministrin Izraelit, bashkë me ato për krerët e Hamasit. Sa kaq, prokurori i Hagës, Karim Khan, ka hedhur poshtë akuzat e Izraelit dhe disa prej aleatëve të tij që vënë në dyshim pavarësinë e hetimeve.